Çfarë do të ndodhë në episodin e ardhshëm të serialit Të Braktisurit? Pervan nuk e pret as pak mirë faktin që Azize dhe Devran kanë sjellë Balim dhe Samet në hotel. Ajo është e shqetësuar dhe nuk e fsheh pa kënaqësinë e saj. Përballë fëmijëve, Devran i kërkon të mos flasë në atë mënyrë, ndërsa tensioni mes tyre rritet. Devran përpiqet të menaxhojë situatën dhe i kërkon Azizes të largohet bashkë me fëmijët. Por qëndrimi i Pervanit tregon qartë se prania e Balimit dhe Sametit në hotel nuk është as pak e mirëpritur prej saj. Vera telefonon Devranin, duke i propozuar të kalojnë mbrëmjen së bashku. Ajo ka bërë edhe plane për darkën dhe mezipret ta takojë. Por përgjigjja e Devranit e ndryshon menjëherë atmosferën. Ai gjen një justifikim dhe i thotë se duhet të përcjellë familjen e tij për në marrëdhënie. Vera përpiqet të kuptojë dhe madje i propozon që këtë detyrë ta bëjë shoferi, por Devran vazhdon të shmang takimin dhe i premton se do ta telefonojë të nesërmen. Diçka nuk e bind Verën. Dyshimi fillon ta pushtojë. Në këtë skenë, Devran përpiqet të krijojë humor mes rrëmujës së familjes dhe sidomos ngacmon Sametin, vllain e vogël të Azizes, teksa të gjithë diskutojnë se ku do të flejë secili. Devran bën batuta me Sametin dhe e provokon për mënyrën se si po sillet, duke bërë situatën edhe më gazmore. Samet ankohet për televizorin, dritën dhe zhurmën, ndërsa Devran nuk e le pa ja kthyer me shaka. Përplasjet e tyre të vogla sjellin momente komike, ndërkohë që pjesëtarët e familjes përpiqen të sistemohen për natën. Por atmosfera ndryshon kur vjen telefonata nga drejtori i konviktit. Problemi lidhet me regjistrimin e fëmijëve në shkollë, duke i dhënë skenës edhe një moment serioz pas gjithë batutave dhe rrëmujës. Xhemo dhe Jusuf shkojnë të përballen me një person për të kërkuar llogarim. Përballja nis me bisedën për parat, por shumë shpejt tensioni rritet. Ata nuk pranojnë me justifikime dhe kërkojnë të mbyllin hesapet një herë mirë. Në këtë skenë, familja është në ankth për Melisën, e cila nuk gjendet askund. Ndërkohë, gjyshja këmbgul të blejnë unazat, por të tjerët i kujtojnë se Melisë ende nuk ka thënë po as jo. Kjo sjell debate, nervozizëm dhe momente plot humor brenda familjes. Faruk telefonon Verën dhe i tregon një lajm që e trondit. Vera pyet se çfarë ka ndodhur, ndërsa Faruku i thotë se Devran është vendosur të jetojë pranë Azizes dhe se tashmë po shkon atje. Vera habitet sepse vetëm një ditë më parë Devrani i kishte thënë diçka krejt tjetër. Lajmi e le të befasuar dhe ngre menjëherë dyshime për atë që Devran po fsheh. Vera telefonon Aishen për të pyetur për Vahapin dhe Pervinin, duke menduar se ata do të largohen sot dhe kërkon të di dhe orarin e avionit. Por përgjigjja e Aishes e ndryshon situatën. Ata janë ende aty në dhomat e tyre dhe nuk kanë bërë ende asnjë plan për t'u larguar. Kjo e bën situatën edhe më të çuditshme dhe le të kuptohet se Devran e ka gënjur Verën. Xhemo kthehet në shtëpi dhe tregon se ka gjetur parat për të rikthyer Byzylykun, por papritur, Aziza ngre mengën dhe i tregon se ata tashmë e kanë kthyer Byzylykun e nënës së tyre. Më pas, Aziza i zbulon Xhemos edhe një tjetër plan të papritur. Devran do të jetojë së bashku me ta. Ndërkohë, Devran përpiqet të bindë Xhemon se ku i ka gjetur gjithë ato param, në vend që t'i tregojë të vërtetën. Xhemo i thotë Devranit t'i mbaj paratë si borxhin e Byzylykut, por Devran dyshon fort dhe nuk beson se Xhemo i ka fituar ato para me punë të ndeshme. Ndërsa në këtë skenë të fundit, zhvillohet një bisedë shumë emocionale mes Melisës dhe Xhemos. Melisa e pyet drejt për drejt nëse Xhemo e do dhe ai përgjigjet se e do shumë, por ajo nuk ndalet këtu. I kërkon të ikin së bashku dhe të fillojnë një jetë të re larg familjes së saj. Melisa e rrëfen Xhemos se ndihet e padashur dhe e pavlerësuar nga njerëzit e saj. Ajo dëshiron dikë që ta dojë, ta kuptojë dhe t'i besojë vërtet. Madje i kërkon Xhemos ta marrë me vete, njësoj si babai i tij kishte marrë nënën e tij. Xhemo përpiqet ta bindë se nuk mund të veprojnë pa menduar, por Melisa këmbgul se duhet vetëm paguxim. Në fund, ajo vendos të ndërmarrë hapin e madh dhe i thotë Xhemos të përgatitet, pasi pas 2 orësh do të takohen fshehtas në Qilar. A do të arrijë Melisa dhe Xhemo të arratisen së bashku dhe të nisin një jetë të re? Shihemi nesër në episodin e radhës.